Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video e re për gaming. Sot do lozim FIFA. Jemi këtu. Prit. S'kam asnjë draft. Keqen këtu, u një free. Të marrim. 300 shartë në ditë e parë. Apo janë kështu. Apo si që në ditë e parë, që kanë kështu shartë atje. Okej. S'kena, s'kam, kam lut FIFA, këm këtu të kjo, këta time se po s'kam hap një pako. Të hapim një pako. Nuk kam asnjë gjë në FIFA. Kam në 116 atë forma, atë ekipin, por s'kam asnjë gjë tjetër. Ta ma hapim një këtë. Të do marrim tani. Një mi kështu, super. Okej. Ta hapim një pako, ekipi im është 117, 116. Hajde inshallah një gjë e mirë. Hajde inshallah, inshallah. U, asnjë gjë. Okej. 111 që s'kena çfarë me marrë tjetër. Të marrim këtë, nuk të pozim loja. Ju lutem bëni subscribes. Do hym live. Do hym te kompjuterin e vjetër që të lozim ndonjë lojë. Jo loja kështu si Roblox, si kështu FIFA, sepse se kam atë kompjuterin e mirë. I kam lënë, kam harruar ta marr, e kam lënë tek dajat. Kam këtu në Shqipëri dhe kur të shkoj do ta marr. Po prapë edhe kompjuteri i vjetër është shumë i vjetër, kështu e merr për detyra, kurse atë të riun e marr kështu për lojra dhe për një herë që bëj detyra. Okej, vazhdojmë. Pas Joao Felix, okej. Pas ue. Okej, më ka bëj gol. Ue si e pa i gol ja bon edhe unë. Okej, vazhdojmë. Op, ue, pse si gjujti? Opa, dy, okej, okej, bërë. Mos, burr. Gjeni në fut gola. Rosiki, gol, okej, ja barazova. Okej, mos, burr, e futi golin. Op, Ronaldo, gol! Ca ty. Mos, burr, sa fusi golin, ngeli tu bo gola ky. Okej, gol tjetër, inshallah, mos, burr, sa fus golin e boni golin. Mos më mori topin, futë, futë, të lutem, të lutem. Ja futa, okej, shyqyr. Ja futa, bëja bëra golin. Okej. Në 6-7. Mos, të lutem, mam. Të lutem, mos, o burr. Nuk e barazoj dot. Futja, mos, mora minus. Okej, do bëjmë ca loja. Pastaj në kësaj do shoh mund të live. Do ma bërë kompjuterin dhe do futem live. Do marr kompjuterin dhe do futem live. Të vjetri. Okej. Okej, pas kam pak më shumë shanse se ai. Do bëjmë 4-5 loja FIFA. Te kjo video do zgjasi rreth 20 minuta, që pastaj të futem live se kam shumë qejf, se s'ka kohë, kam S'jam fut në i herë live në rrjetet sociale, por ja vazhdojmë tani. Pas, okej. A e pasojmë mos. Okej, vazhdojmë, vazhdojmë. Pasojmë, opa, Rosicky, gol. Okej, vazhdojmë. Pasim me throw, gol, 2-0, okej, jam më i fort. O, e bëni gol me Diazin. Op, i bi më hark. Ue, qarë pritje. Dhe ishte super gol. Joao Felix! Mos, inshallah ka një faul. Ta bëj, ta provoj jera, bëj do të gol ka faulli. E, bo, ky portieri, burr. Ku doli mu aty? Shife, tash që gol do ki 3-1. Ishte i gol tre konç. Hop, Rosicky. Ok, 4 gola, 4-1. Ok, bjeri gol tjetër aty. Oh, se më bëni do të golin. Mos, uj, pas që Ronaldo, pas këtë Ronaldo 115 që më duket. Ok, Krama, Ronaldo, ue. Qa e ka më humbër. Hajde ta bëjmë edhe këtë gol. O, power shoot, mos, i rezultat. Ok, vazhdojmë. I qova dhe ta qoj kështu këtë. S'marrë gjumë mira, por s'marrë si reward mira. Okej. Besoj mos të qim legjendar. Y marrë 1000 sharca. Y nuk të marrë të gjuna me 1000 sharca për të qim legjendar. Është kam World Class 3 për të qim legjendar. Okej, të qim legjendar. Të qim World Class 1 që ta shih pas të qim legjendar. Inshallah e qoj. Opa, pas ka shumë shans, pas kam shumë shans. Mohamed, e pas ka emrin. Jam me Al Nassri, se jam me Ronaldo. Do bëjmë edhe kështu vlog, dalim do bëjmë vlog. Dal në i herë. Vetëm me shokët, se vetëm, se të dal në herë në du. Dhe jam në Tiranë, por të ikin në herë në Durrës me familjen. Babi im është kështu si lloj në herë të dielën, shkon gjuan për peshk, e në thash dhe kam menje me bo një vlog aty. Babi im gjuan atje të portin e Durrës, kush e di se ku ndodhet porti, mrena ke porti, te zona peshkatarëve. Tek varkat, atje shkojmë edhe peshkojmë, edhe unë ditë ka peshk, se jam mësu, kam ja, sa jam, jam 12 vjeç, kam ja qyt të 7 vjeç, kam shku për herë të parë dhe kam kap peshkun e parë, kam qenë atje tek porti në Durrës, se si raki, tek porti në Durrës, kam qenë edhe më dha babi kallamin, e majta në dorë, po sa e hodha unë të e majt, e kapi peshku, më tha babi ngreje kallamin, e ngrejta dhe e kapa peshkun. Ishte një çafër, sa dora mo, ja i plon dore. U, qa është tu bo këto lojtarët e mi? O burr, qa janë tu bo këta? S'di kanë me lujt. Lojtar bythësh. I fusim golin, opa, 6-2. Okej, t'ja fusim edhe këtë kot për qef. 7. Do të të qenë world class. Do të qenë world class një që shumë. Do të të qenë 13 plus. Të marrë kështu më bëj. Këto sot mund të bëjmë një lojtar, marrë dhe një lojtar me se kam shumë sharca. Për një lojtar çfarë më duhet. O, për pak, a mund do të të paska pak farë shanset më të mira se unë. Se dia e mund dot apo jo. Okej, ka Sokrates, u 116, më duket se do më mundi kë. Po ta shikojmë. Okej, Ronaldo i jepet tek Joao Felix, Joao Felix, Felix, oh Felix. Çfarë është ky Felix, ma boni golin me Harry Kane-in. E unë ja bëj golin me Ronaldo, opa, me Felixin. Okej. Me Joao Felixin. Pasim tek Joao Felix, Joao Felix. Mos, okej, Rosikin. Okej, e futi të një, okej. Hajde inshallah. Opa, gol ka faulli. Mos, miku jashtë. Se gjitha ta mos. O, koka, we, çfarë kam humbur. Hop, hop, opa, më boni golin 2-3, si. Mos, e bu, të dy gola. Ki bim shut, gol. Okej, 3-4. Inshallah që ke pak të world class njëshi. Mos. 3-5, burr. Bjeri ti Rosiki ka kue, burr, së shpejti kili të i bo golat ky tani. Pas, jepi mo burr, bjer. Qa janë këta mor lojtarë që s'din as me pas? 5-7, e kam humbë me lojën. Inshallah s'na bëhen i gol tash. E boni golin, mos. Burr, ka me marrë minus. Mora minus, atë dhe faracën. Ja, më hoqi me mirë që do. Hajde tjetër. Që se s'është i fort, nuk po e pranoj. Inshallah, ja. Opa, ka më shumë shanse. O, shqyr. Mund të mund. Mirza. Që Mirza. Të në 116. Po ai ka 114 pas ka Haalandin, Erling Haaland. Okej, vazhdojmë. Opa, op, shif, shif, si ja bëjnë këta. Ma e lojës është offside, po si ishte. Op, gol. Më duhet vetëm portieri ose mbrojtja të mos i ketë aq shumë të fortë që të bëjmë shumë gola, që si kam mbrojtjet e forta e portierin e fort, mund t'i fus shumë kollaj këto golat. Po këtë lojtarët e mi nuk dalim në sulm fare. Sa mrapa, s'kam ku t'ja pasoj tash, ja pasoj atit. Bieri Savoni. Ronaldo, okej. Pas Joao Felix. Felix, gol. E të aty. Rosik, pas Joao Felix, prap gol. Okej, boni gol me Haalandin. Okej. Leo Scienza. O, po të keq. Gol për tjetër. Okej. 6-2. Pas, shiqa, pas, jep. Lojtari ishte mu atje ku je pasin ai. O, mos, po. Okej, 7-2. Bjeri, bo, çfarë goli. 8-2. Okej. Si vetëm një do të merr dy ylla. Do të ketë lojën tjetër që të shkoj. Që të klas njësh. Duket si që e ke fort, ky inshallah jo. Inshallah se kam sakatu. Uuuu, bara, prit. Pak jam pak më i fort. Në bara jam pak fare më i fort. Let's go, bro, 116. Ja, unë duket se që kena barazim. Kam për 112, kam e mori për tjerë, se vetëm për tjerë më prish atë. Kam 112, po naj, ai gola ka shumë se do të kem për tjerë të fort. Për tjerë bythe. Joao Felix ja futi golin, opa, direkt kështu i saj. Oh, të di e fshal. Oh, gol, lec aty. Oh, ja futa një. Kese, na jam, kam shumë frikë se mos u humbë se m'ik edhe një yll. Ke 3 me 2. Se kam frikë se më ik ylli. Ke 4 me 3. 4-4, bu ngeli të fut vetëm gol. Më burr. Kush është ky Gërvinja? Po ngeli vetëm të fut gol. Atë besoj se i jena dhe jam të pak. Mos barazoj. Mos, o burr. Çfarë janë këto lojtarët? Si e humbi në jetë e golin në këtë pasin? Ngela vetëm të humë, burr. Çfarë janë këto lojtarë bythe? Edhe me lujt s'din. I jepi Joao Felix, gol aty. Joao Felix. Pasojmë Joao Felix, opa Ronaldo. Mos 7-8, ok, s'kam lujt keq. Ma mora yllin, ma huqi yllin, o burr për i tek. O jo, ma vuni prap. Ma hoqi, ma vuni prap. Ok, dini që të pak të dobët, dhe me du të rrisi ekipin. U legjendar. Të rrisi ekipin. Në ekipi im është ekip bythe. Për tjerë është shumë keq. Ue, prap i kam shanset e dobta. Ue, prap shanset e dobta. Që kanë këtë ekip, o burr. Ue, shumë të dobta, 116 do të jetë 119 maksimumi, ja. Qële, pas kam bërë 116, pas ka 8, pas 112, e kam të lartë, e ka sulmin më të mirë. Ha, qa jem? Joao Felix, pas! Gol aty! Ec aty! Ronaldo? Gol? Mos o bu, kujt ky portieri këtij dashtu? Çfarë janë ka Courtois në bu, që t'i bëjnë Courtois? Dhjefsha Courtois. Shife, qa janë këto lojtarë? Qa janë të bo këto lojtarë, o plak? Dhe jo, burr, Niko burr luhet me këto lojtarë, bythe. 2 me 5. Shife, jem, ha, bjerë me kokë, o burr, sa voni bje. Më burr, jam të bo këte lojë, po e lesëm të lozma. Mikun e yllit është. 3 me 8, dhe 5 gola me barazu këtë. Pa tutën në ca gola kë. Pak të në ta kena 3 ja, çfarë? 5 gola duhet. Çfarë? Në ku e jep me lart, e jep të portieri, e jep të lojtari. Shife të portieri, pse ka fiksim. Kjo FIFA është lojë bythe. Kjo FIFA është me vërtet lojë muti. 5, mos e punë në 5. Mikë dhe yllë. Kam të bërë dhe një lojë. Të një lojë. Që të marrë një. O, më duket se për një pikë mikë yllë tjetër. Inshallah se ka fort. Inshallah i kam prap shanset e mira. Prap si kam shanset e mira, por për pak, maksimumi mund të jetë tash. 119, 11, pak të në 117, 118, 116, tapën ta marrë vetëm një yll, ne po e mbyll videon këtu dhe pastaj të live, direkt, s'ka internet, Luloja auto bursa, e disa më çfarë unë i bie i gjuhe. Opa, gol trekonsh. Okej, 1-1. Okej, Rosik, Rosik, gol Rosiki. Bravo. Kjo Rosik është shumë i mirë. Oh, po çfarë bën? Shi, çfarë pasi jepër? A, rrot ky, a, bo vet. Të shif. Du me shajt, se kam fikse më bërë Roblox, ai YouTube i ben, se tash Robloxi. Bo, kështu, mund t'jenë copyright të llafet e pista. Okej, 4-3. Bu 5-3. Jem të e mund. Okej, 6-4. S'po luj keq tash që janë të loz mirë. Shife. Që bëra kështu. Në këto pasa nuk jam të mombël. 6-5, qa janë të lojtar? Më në barazoj të paktën, të rim pa barazim. 6-6, okej. Okej, mund dalim edhe kështu. Së ngitim, 2, 6, 7, të gol, 7, 1, ashtu, janë 2, për pak, kisja të vëzma, okej. Të shkojmë të këto, të këto questat, të të në herë këtë tocat, S'marrë një lojtar të mejne, apo si është këto atë tot. Këto e unë, këto janë atë tjera. Sa shiku janë ato si ti. Okej, për ta bëjmë këtë edhe 113 plus. Okej, kemi një, okej. Hajde. Ja të këtë inshallah i gjatë. Oh, ti ishte në i portier. Okej. Ta mbyll këtu pra do e mbyll videon. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni me bë like dhe subscribe dhe shihena live. Mirë pafshim.